Rikthehemi në studio miq, jemi drejt për së drejti, gati një orë rresht këtu në Klan Maqedoni në programin e parë të ditës Happy Day. Vjojmë tutje sa i përket lidhjeve në Skype, do ndalemi në Bruksel për të parë se si realisht po i kalon ditët realisht Roberta Lia, i njohur për gjithë besoj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Kënaqësi që jeni pjesë e programit tonë, një pamje shumë e bukur, ju komplimentoj. Kjo është shtëpia juaj, besoj. Po, shumë faleminderit. Po. Është saloni. Qëndroj këtu sepse në gjithë të periudhën e krizave dhe të izolimit, neve patëm krijuar dhe një koncept për të entertainmentit, dhe zbavitje kështu me portretet e secilit, aktivitete artistike për ta bërë pak më fani dhe pak për ta lehtësuar pak atë vështirësinë e izolimit. Ju kuptoj. Që nga studiot lart erdhëm këtu. Dhe vazhdoj, e kemi pastruar, tani është në rregull, po ishte kaotike, ishte si studio deri para pak ditësh, tani është pak më qetë, unë vazhdoj rutinën pak, akoma vizatoj këtu poshtë, se gjeta më shumë komoditet që... Ju kuptoj. Desha ta di në këtë kohë izolimi, ku gjeni inspirim? Po, unë besoj që artistët në përgjithësi, duke parë aktivitetin tim, besoj të gjithë njësoj janë artistët, nuk është se e kanë ndjerë këtë izolimin shumë. Në kuptimin që ne jemi artistët plastik, piktorët, skulptorët, dizajnerat, janë njerëz të studios. Kështu që në një farë mënyrë ne jemi të vetë izoluar, sepse duhet punojmë, duhet reflektojmë. Kështu që nuk lëvizëm, nuk ndryshoj gjë nga habitati jonë normal. Ky është një aspekt pozitiv për neve. Sigurisht që familja ndryshon çdo lloj aktiviteti, jemi bashkë, do më shumë kujdes, sepse praktikisht 24 orë 24 edhe kupto që ka ndodhin shumë gjëra, do pak tolerancë, do pozitivitet. Gjëra që neve kaluam shumë mirë, jashtëzakonisht mirë, edhe na u duk si pushimet të tej zgjatura. Normal. Dhe realisht e mira e karantinës është që mund t'i kushtojmë rëndësi më shumë vetes, familjes, që ndoshta për shkak të obligimeve nuk mund të takohemi shumë. Ju jetoni me bashkëshorten dhe 2 fëmijët, apo? Po, familje, po. Me familjen tuaj. Po, sigurisht. Kur jemi tek familja, unë do desha të ndalem pak, nuk, në fakt, pa tjetër që të përmendim vajzën tuaj Gala, e cila realisht mori pjesë tek The Voice Kids dhe na bëri krenar neve si shqiptar në barbotën. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Si po i kalon ajo këtë ditë? Urdhë? Si po i kalon ajo këtë ditë, realisht? Po, praktikisht, këtu, ata përfundimisht të vit nuk shkojnë më në shkollë. Do më thonë, teorikisht themi shtator. Gjë që është edhe në pikpyetje, sepse siç e dini dhe ju, nuk i dihet rikthimi i krizave, i Covidit, gjërat janë të paqarta gjërat. Praktikisht ajo është, po bën teletravaj me konferenca, me profesorët e kështu, shkolla ka ndryshuar modelin, do më thonë është shumë online. Besoj edhe te ju është njëjta gjë, por ka dhe angazhimet e veta, piano, kontaktet online nëpërmjet rrjeteve sociale me miqtë. Kemi aktivitetet tona, domethënë vizatojmë, bëjmë. Jemi shumë të zënë në fakt. Është shumë e vërtetë edhe e shoh që Gala është shumë e okupuar. Nuk është pak seriozisht e okupuar edhe nga një edhe shqetësohem, se them si ka mundësi shumë përgjegjëse edhe për shkollën, do të studioj, do të jetë në rregull. Kështu që mirë, jemi të okupuar, nuk besoj që kemi ndonjë vështirësi në këto ditë, e kupton? Po, ju kuptoj. Dhe realisht duhet të merremi me një diçka që ta kalojmë kohën dhe të jemi mirë në mënyrën psiqike, sepse kjo është më e rëndësishme. Ka dikush që mund të bjerë dhe në depresion gjatë kësaj periudhe. Absolutisht. Kreativiteti ndihmon shumë. Unë pa ta bërë një thirrje në televizioneve në Shqipëri, Klanit, Top Channel, që njerëzit duhet merren me kreativitet, duhet krijojnë mini projekte, gjëra të vogla, fani. Për shembull, neve patëm bërë a portrait a day, një portret në ditë, secili portretin e vet, çdo ditë, gjendjen psikologjike,
që rezultoi gjithmonë, për shembull, kështu duke i qeshur. Po. Kemi qenë duke qeshur gjithkohës. Rrallë kemi qenë serioz. Shumë interesante. Sepse e gjej kreativitetin jo vetëm zbavitje, po edhe si thua një farë fitnessi i mendjes, ajo që thatë ju që na pengon që të kalojmë depresion, na pengon që të mendojmë negativisht, na pengon që t'i shohim gjërat negativisht. Kemi, si thosh, ylli polar nuk është më i izoluar, po është diku larg që na merr me vete, domethënë me fantazinë, me iluzionet që ne krijojmë kur punojmë, se kur krijon njeriu, sigurisht udhton në kohë edhe nuk ka kohë të mendoj të tashmen. Po. Kështu që është mirë që të gjithë ta bëjnë këtë gjë, ta bëjnë. Në rregull. Ju realisht keni bërë dhe disa video interesante me Galan, të cilët i keni shpërndarë dhe në rrjetet sociale. Po, Gala në fakt i bën ato me TikTok e nuk e di. Të lezetshme, edhe montazhet në fakt në vlogun e vet në YouTube, Gala i monton vet, është krejtësisht, unë s'kam akses fare sepse ma ka ndaluar, është e shoh më të aftë, më moderne. Ka një vizion më të ri, më shumë realist me kohën që po jetojmë. Kështu që më kanë pëlqyer edhe mua në fakt, pa dash të bien viktime e të qenit prind. Edhe gjithë prindit fëmijët e vet i duan, s'diskutahet edhe na duken magjike. Nuk dua ta egzageroj në fakt. Po e shoh që të gjithë fëmijët janë më interesant pak se brezi jonë. Pa diskutim. Desha pak ndalim tek ajo ndjesia kur në moment ajo mori pjesë tek The Voice Kids, si u ndjet ju si prind në atë moment? Unë e kam thënë dhe një herë tjetër që pjesëmarrja e një fëmije në Voice, në aktivitete të tilla ku ka një impakt të fuqishëm për pjesën tjetër të jetës, sepse aty përcaktohen në shumicën e rasteve orientimet e fëmijëve, domethënë pjesa tjetër e jetës çfarë do bëjë ai. Besoj që këtu stres më të madh kanë prindit. Edhe unë pa ta thënë që edhe në televizionin flamand këtu, që kjo është garë prindërish, nuk është garë fëmijësh. Fëmijët janë më solar, janë më të sinqert, më të pafajshëm, e përjetojnë gjën shumë bukur, shumë pastër, pa luftë. Gjithçka na mbetet neve prindërve që t'i balancojmë, sidomos stresin që kemi. Unë nuk e mohoj që kisha stres, bile Gala më thoshte papa, po egzageron, unë do kaloj, çfarë problemi ke ti, s'ka problem fare, unë e kam marrë me qef këtë gjë, nuk më intereson kaloj s'kaloj, po bëj një gjë për të treguar edhe vetes time, po dhe njerëzve që unë mund bëj këtë gjë që bëj. Kështu që Gala ishte më shumë ajo që më qetësonte mua. Kjo ishte... Po, ndoshta kontra që mund të kishë ndodhur tek ndonjë marrëdhënie tjetër prind-fëmijë. Djali, sa e di, nuk merret me muzikë, apo është në një drejtim tjetër? Po, djali gjithashtu ka një formirë muzikor. Po. E ka thjesht për plotësimin e tij si personalitet, nuk është se shfrytëzon atë gjë, ka bërë 12 vjet akademi muzike. E ka bërë për qeft vet, domethënë krejtësisht e them këtë sepse është zgjedhja e vet dhe nuk ka dëshirë të merret me muzikë. Ai është shumë i prirur me produkte kozmetike, e ka shumë pasion, është motivi i jetës vet për këtë moment. Kështu që është orientuar aty, punon si menaxher në një kompani internacionale të produkteve kozmetike, menaxher për Beneluxin. Është në domenin e vet ku ai e gjen veten të plotësuar. Unë do desha që ai ta shfrytëzonte formimin e vet kulturor dhe si profesional, ta shfrytëzonte më shumë në kreativitet artistik, ndoshta kjo vjen më vonë. Po prapë si thatë ju, është prindi, ne jetojmë me streset tona dhe me dëshirat tona që ja projektojmë fëmijëve. Po mirë, edhe djali është shumë mirë dhe ai është në ritmin që jemi gjithë, secili do ka domenin personale dhe në darkë ndihemi të gjithë bashkë, bëjmë gjëra bashkë. Po, dhe kjo në fakt është pasuria më e madhe, besoj, për një familje kur... E besoj, ashtu është. Ashtu është shumë e rëndësishme që në familje të ketë harmoni, të ketë respektin mbi të gjitha për njëri tjetrin, edhe të ketë të ndihmojmë njëri tjetrin, kupton? Solidaritet edhe në familje kërkohet, sepse ne si shoqëri
në përgjithësi fatkeqësisht jemi shoqëri jo solidare, nuk mbështesim njëri tjetrin, nuk e akceptojmë kollaj njëri tjetrin. Prandaj edhe jemi të përçarë, prandaj edhe politika bën çdo me ne sepse gjen hapësira për të penetruar dhe për të na përçarë, kupton se neve e urrejmë njëri tjetrin, ky është fakt. Fatkeqësisht. Po. Një fat i keq realisht. Mirë, të ndalemi pak te karriera juaj. Besoj se secilit prej nesh, por edhe juve u ka prishur shumë plane koronavirusi. Po. Cilat janë ato konkretisht? Na ka prishur plane sepse praktikisht një artist udhton shumë në mënyrë realisht minimumi i gjë se ka që mund të bëjë një artist kur është edhe aktiv, sidomos janë udhtimet e ekspozitave, udhtimet e angazhimeve, unë me televizionin në Shqipëri, me ekspozita dhe me angazhime tjera këte. Thjesht unë përshtata se të është projektet e mia në funksion të ngjarjeve, të realitetit, që thjesht nuk udhtova më. Edhe fillova një projekt tjetër të cilin në një moment caktuar do ta paraqes në një nga galeritë këtu në Belgjik, por që ja kjo, prapë unë nuk ankohem sepse besoj që është pjesë e kreativitetit, neve shpesh herë kemi dyshime në kreativitetin tonë, në gjërat që bëjmë, dyshojmë, ndrojmë planet, edhe kjo do të thënë ishte në ritmin e asaj që ne bëjmë si krijues. Kjo ndodh edhe me këngëtarët, besoj, po përgjithësi me artistët plastik, piktorët, dyshimit e vetvetja është një fenomen kur ata janë në proces krijimi. Edhe e njëjta gjë ndodhi që vuram pikpyetje gjithçka për të ardhmen, dhe thash si do adaptohem tani për të tashmen. Çfarë do bëj tani? Që jam gjallë, nesër nuk i dihet. Nesër nuk i dihet. U zhyta në diçka tjetër. Po, realisht e kishit në plan të vinit në Shqipëri gjatë kësaj periudhe? Po, patjetër, është një rutinë kjo marrëdhënia ime me Shqipërinë, me projekte televizive mbi gjitha, por kam edhe projekte tjera siç është Festivali i Filmit, që është një festival vjetor, është një festival që filmat bëhen brenda një wikendi, edhe ndihmon jashtëzakonisht në veçanti kineastët e rinj, sepse ka një network botëror pothuajse të pabesueshëm, gati 180 festivale në të gjithë planetin prestigjioze ku ti udhton. Ne kemi pas edhe grupe nga Maqedonia që jashtëzakonisht të talentuar në 2 edicione, fitues në një rast të çmimit dytë, kemi pas edhe nga Kosova, nga Italia, nga Gjermania, por praktikisht fokusi është kreativiteti për artistët shqiptar. Kështu që këto janë pjesë e udhëtimeve të mia të Shqipërisë, që nëse u pengova domethënë për 2-3 muaj tani me këtë situatën me koronën, nuk shtyhen si aktivitete, po thjesht kemi qenë online në kontakt edhe realizojmë praktikisht punën në komunitet në momentin e parë që do kemi mundësi të afrohemi me njëri tjetrin, sepse është e vështirë tani, është një lloj komunikimi shumë i çuditshëm ky, sidomos për ne shqiptarët edhe mediteranët në veçanti që kemi nevojë të jemi afër të prekemi, edhe kur krijojmë nuk mund bëhet një film duke mbajtë distancë fizike nga njëri tjetri, është më e vështirë. Duhet të thyen këto rregulla në fakt. Duhet të arrijmë domethënë në normalitet që të kemi një aktivitet më produktiv. Mirë, po cilat janë lajmet më të fundit nga Brukseli? Keni njohuri, domethënë, u lejoj të dilni, si është situata atje? Shiko, unë tani duke qenë se krijova një mikrokosmos në familje, edhe refuzuam pak informacionet sepse ka një fluks informacionesh të papërballueshëm, ka fake news, ka egzagjerime, ka realitet brenda. Edhe ne nuk kemi kohë të merremi dhe t'i filtrojmë cilat janë ato që ne duhet marrim. Kështu që injorojmë gjithçka, nuk di shifra seriozisht, nuk kam dashur as të di se s'doja fare të përfshihem në krizë, kupton? Ne isha rehat në veten time, tash gjë më e mirë është të jem këtu, komunikoj me miqtë e mi, me familjen, me botën, me televizionin, por pa dashur të di se çfarë po ndodh. Jo për ta injoruar sepse jemi njerëz, si thua, të pa interesuar, por
për të ndihmuar veten në këtë situatë, duke ndihmuar veten, besoj ndihmuam të tjerët, të lejonim specialistët me këtë punë, sepse njerëzit prandaj u stresuan dhe kaluan në këtë depresion që thatë ju çik më parë, sepse shumë informacion njerëzit u bën kaotik, e humbën kohën përpara ekraneve. Edhe kjo gjë krijoi ato krizat psikologjike, depresionet të njerëzit, krizat edhe sociale, do konflikte në familje, sepse nuk gjeni zgjidhje. Kështu që në Belgjik besoj që ne kemi qenë të lirë për dalë, sa herë kam dalë. Praktikisht kemi ftuar, kemi bërë barbecue me miq. Besoj kemi thyer rregullat. Kemi bërë shëtitje në pyll, shëtitje në përara, kemi dalë në për fshatra, sepse janë shumë të bukura, shumë të qeta, të hapura, i shijoj shumë ato situatet e fshatit, edhe nuk e kam ndjerë veten të izoluar në fakt. Nëse kam dash me dalë, kam dalë. Dhe kjo është e bukura në fakt, realisht është një shtet shumë i zhvilluar, Belgjika besoj, dhe në këtë aspekt ka më shumë tolerime, por besoj edhe gjoba, për gjithë ata të cilët i thejnë rregullat. Sigur, unë besoj që pa dyshim që në një vend të zhvilluar ka njerëzit janë më tolerant, më kuptojnë më mirë, janë më human, sesa në njerëzit në shoqëritë ku ka autoritarizëm, ku ka dhunë, ku ka korrupsion, ku ka fenomene të tilla negative, siç janë në përgjithësi Shqipëritë tona, nëse do thoja për 3 Shqipëri që kemi ne, ku jetojmë vazhdimisht në konflikt, vazhdimisht në tmerr, vazhdimisht në përpjekje për të kuptuar çfarë po ndodh dhe nuk e gjejmë të zgjidhje. Ka më mirë kuptim këtu. Një policë që, për shembull, në rastin e djalit tim, e ndaloi policia në një moment, e pyeti ku po shkon, kaq u zgjidhen, po shkoj të blej diçka, bëj diçka, do në aktiviteti që ai kishte marrë përsipër, në jetën që kam dëgjuar edhe nga miq të tjerë që kanë ndodhur nganjëherë, shumë e rrallë, mua vetë s'më ka ndodhur, kam dalë, kam kaluar shumë mirë. Mirë po nuk ka pas kështu eksese, si thua egzagjerime, s'kam dëgjuar nga këto gjëra. Mund edhe të kenë ndodhur absolutisht sepse nuk ka pse të thyet rregulli, ka një rregull për të zbatuar, nuk ka pse del me makinë edhe shëtit në një moment që është ndaluar. Por që duhet zbatuar rregullat në fakt. Po, pa diskutim, por edhe ndonjëherë duhet thyer, sepse janë për të thyer rregullat. Po kur thyen është, pastaj ajo është ekstaza, është kënaqësia. Ju kuptoj. Realisht juve ju kemi parë si këngëtar, ju kemi parë si aktor, si kompozitor, si piktor, desha ta di cila ju identifikon më shumë. Po unë kam nisë jetën time si piktor në fakt, sepse vi nga një familje me background artistik të tillë. U rrita në një ambient ku pikturoj, domethënë akoma dhe në për 2 shemera kishte vizatime në për tokë, sepse vllai im i madh bënte një animacion me vite për televizionin shqiptar. Kështu që ishte një periudhë që ishte shumë intensive kreativiteti i tij nëpërmjet këtyre punëve që kishte ai marrë përsipër. Edhe them që kjo ndihmoi në orientimin tim si artist, por edhe trashëgohet kjo gjë. Nuk besoj që fakti që ti jeton në një ambient të tillë të bën që të bëhesh i tillë. Por e nisa si piktor në rrugë shumë i ri, kuptova që unë kisha, domethënë, nevojë për të shprehur si artist nëpërmjet muzikës, se ishte një nevojë që do shpërthente, pata shumë vështirësi sepse diktatura ju i dini gjitha këto. Gjeta mënyrat, domethënë njeriu kur do i arrin qëllimet, çfarëdo qofshin pengesat. E gjeta mënyrën, thash disa fjalë në muzikë. Pati sukses, edhe besova që një moment duhet ta ndaloja sepse piktura ishte në fundit e dashura ime e përjetshme. Besoj që gabova sepse muzika më jepte një satisfaksion imediat, shumë interesante, ishte muzika shumë intensive, por nuk pendohem për asgjë sepse gabimet janë pjesë e jetës edhe janë dhe ato të cilat të bëjnë ty të kuptosh çfarë është e mira. Kështu që nuk kam pendime, por ky ka qenë si thua udhëtimi im artistik në jetën time, muzika, piktura, edhe kreativitetet tjera, domethënë gjithmonë rrotull kreativitetit, rrotull artit edhe kulturës. Po, paralelisht të gjitha.
Po. Në rregull. Që mos ju marrë dhe shumë kohë, për shkak se keni dhe obligimet e juaja, desha ta di domethënë një mesazh tuaj sa i përket gjithë botës, ta themi, sepse gjithë bota është në izolim dhe realisht 2020 është potencuar nga sikur si një vit i mallkuar, ta quaj kështu. Po. Unë në fakt e kam kursyer prak veten nga këshillat, sepse kam menduar që të gjithë jepnin këshilla dhe thash duhet të evitoj që të jap këshilla sepse unë nuk jam ekspert, kupton? Po. Edhe pati këtë gjë ma bëri fakti që të gjithë në Shqipëri u bën eksperta. Paktën në Shqipëri sepse them se e adhuroj Shqipërinë, edhe adhuroj Shqipërinë, kur them Shqipërinë gjithë kombi në kuptimin e identitetit, sepse nga ndej aty u formova gjitha, nuk mund ta mohoj me gjitha revoltën që kam për ato që ndodhin. Edhe evitova absolutisht t'jap këshilla se çfarë duhet bërë, po sepse vetë unë thyej rregullat që nuk duhet bëhem moralist. Po. Desha të them që thyeni rregullat, mos i zbatoni, kjo më del nga zemra. Jetoni sa më shumë, se jeta e bëhet në momentin ku ti thyen rregullat fakt, jo kur ti je si milingon në rresht, si ushtar. Po ku ti del veç, sfidon veten, sfidon shoqërinë, sfidon çdo gjë dhe ka një eksperiencë të papara aty, pa bërë dëm sigurisht, pa bërë dëm komunitetit. Po unë do thoya që njerëzit në një farë mënyrë le t'i respektojnë këto rregullat. Unë nuk jam dakord me rregullat, janë shumë strikte, nuk janë këto të duhurat, por kaosi nuk do na sjellë në një zgjidhje. Kupton? Prandaj them që të kemi një çik mirëkuptim me njëri tjetrin, të provojmë të jetojmë, edhe të provojmë të ndihmojmë njëri tjetrin nëpërmjet kujdesit. Le të kujdesemi për njëri tjetrin, siç kujdesemi edhe për veten. Domthonë, nëse ruajmë veten, kemi ruajtur dhe të tjerët. Edhe ky është një rregull i artë, mendoj unë që njerëzit duhet ta zbatojnë dhe po zbatohet, siç e shohim paktën këtu në Evropë, njerëzit janë të ndërgjegjshëm. Po vetë izolohen, po vetë ruhen, do nuk kanë nevojë për këshilla, kupton? Edhe një gjë e tillë edhe në Shqipëri po ndodh, besoj edhe tek ju. Po. Besoj njerëzit e kanë kuptuar këto gjëra. Nuk di sa të them më shumë, se thash kam qenë shumë larg këtyre këshillave. Po, ju kuptoj. Edhe larg edhe shifrave çka ka ndodhur. Sepse nuk kishte kënaqësi të dëgjoja ç'a ndodhte, ishte e trishtueshme. Kështu që thash, unë nuk dua të jetoj i trishtuar, unë dua të jem happy. Unë nuk dua të di, jo sepse jam i keq, po sepse jam shumë delikat, jam shumë i fragil. Më vjen shumë keq po të shoh që ndodhin kështu gjëra që edhe duhet patjetër të ruhem. Domthon, aq sa ka mundësi ta bëj, e bëj. Okej, në rregull. Faleminderit shumë zotri Aliaj që ishit pjesë e programit tonë. Unë ju falenderoj juve edhe përshëndes. I dua shumë shqiptarët e Maqedonisë, janë njerëz shumë të butë, shumë punëtor. Faktën kontaktet që kam pas janë jashtëzakonisht mbreslënse, ja u them këtë me sinqeritet. Bile kam kaluar këtu, kam egzageruar kur kam thënë që shqiptarët në Maqedoni janë në më të mirët e shqiptarëve, më të mençurit, më të urtët, ka eksese gjithmonë, kupton? Po. E kam thënë këtë gjë dhe nuk kam penduar dhe besoj, sepse këto kanë qenë kontaktet e mia dhe ju uroj nga zemra sa më pak probleme, sa më shumë harmonie dhe sa më shumë begati të keni, edhe shëndet. Ta kaloni sa më mirë këtë periudhë. Faleminderit, gjithashtu dhe neve ju urojmë juve dhe familjen tuaj. Përqafime nga larg dhe shpresoj që intervista e ardhshme të jetë këtu në studio. Patjetër, do jetë një kënaqësi e paparë. Unë Maqedoninë e njoh shumë pak. Aq më tepër komuniteti shqiptar aty i njoh nëpërmjet kontakteve në Shqipëri, do jetë një kënaqësi për mua kjo gjë. Faleminderit shumë, mirupafshim. Shumë faleminderit shumë. Ditë të mbarë.